Për herë të parë në Ferizaj, fëmijët do të mund të ushtrojnë aktivitete që kanë të bëjnë me aktrimin, baletin e televizionin. Kjo do t'ju mundësohet atyre nga qendra Vjosart, e cila do të ofroj kurse për këto aktivitete. Drejtoresha e kësaj qendre Vjosa Abazi tha se përmes këtyre kurseve synohet të rritet vetbesimit e fëmijët dhe zhvillimi imagjinatës së tyre. Qëllimi i kësaj qendre është ofron aktivitete, kurse për aktrim, për televizion, edhe për balet, po kurse do të shkojnë dhe do të rriten varësisht prej interesimit të fëmijëve. Do të bëjmë shfaqje për fëmijë bashkë me këta fëmijë të cilën do të bëhen pjesë e këtij kursi dhe do të prezantohen para prindve, para shoqërisë, para Ferizajit, qytetarëve. Qëllimi është që këta të krijojnë vetbesim, ta zhvillojnë imagjinatën, të kënaqen, të krijojnë shoqëri të reja dhe së bashku me shokë e shoqë të bëjnë diçka të bukur për shoqërinë tonë. Abazi tha se ideja për hapjen e kësaj qendre ka ardhur duke parë që sistemi arsimor është i përcaktuar dhe fëmijëve nuk u jepet mundësia që të merren me këto aktivitete. Ne dim që sistemi arsimor vetëm orarin e mësimit i ka lënë të përcaktuar dhe nuk kanë kohë mësuesët dhe nuk ka hapësirë që mësuesët apo profesorët të krijojnë aktivitete me fëmijë. Ne dim që forma më e mirë që një fëmijë të ecë përpara është arti në përgjithësi, jo vetëm teatri, baleti. Arti është i gjan, ka përfshirë shumë fusha. Besoj se me kohën do të arrisim edhe aktivitetin këtu. Qendra për fëmijë Vjosart gjendet në rrugën Ahmet Kaçiku në Ferizaj dhe për fëmijët Ferizajas do të jetë e hapur çdo ditë.